Nëse ke pasur një adresë aktive në Facebook në periudhën maj 2017-2022, ti mund të paguash. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nëse ke pasur një adresë aktive në Facebook nga maji I vitit 2007 deri në dhjetor të vitit 2022, atëherë je përfitues I një shpërblimi që giganti I rrjeteve sociale të detyrohet. Po, është e vërtetë dhe bëhet fjalë për një pagesë prej 725 milion dollarësh që Meta pranoi të paguante në një padi në grup. Sipas Daily Mail, përdoruesit e kualifikuar janë ata që kishin një llogari në Facebook nga 24 maj 2007 deri më 22 dhjetor 2022, duhet të paraqesin një kërkesë drejt Meta deri më 25 gusht 2023. Padia e ngritur, në të cilën Meta nuk pranoi asnjë keqbërje, pretendon se platforma e mediave sociale mori të dhëna të përdoruesve dhe të miqve të tyre pa leje për t'i vendosur në dispozicion të palëve të treta. Nga këtu rrjedh skandali I Cambridge Analytica I vitit 2018, I cili pretendonte se kompania kishte keqpërdorur të dhënat nga 10 miliona llogari në Facebook, duke lejuar aksesin të palët e treta. Facebook dyshohet se ka ditur për mbledhjen e pahishme të dhënave të Cambridge Analytica që nga viti 2015 dhe nuk ka ndërmarr veprime për të ndaluar aktivitetin ose për të njoftuar përdoruesit deri në mars 2018. Kjo I lejoj aplikacionet e palve të treta të bashkojnë dhe të shesin akses në informacionin privat të përdoruesve të Facebook, duke përfshirë firmën e konsulencës politike Cambridge Analytica, pa dijenin ose pëlqimin e përdoruesve, thuhet në padinë e dorëzuar. Padia u ngrit në vitin 2019 nga paditësit që pretenduan se Facebook nuk shpërndante vetëm të dhëna bazë, si gjinia dhe mosha, por edhe fotografitë e tyre, videot që ata bënë. Videot që shikuan dhe fjalet nga mesazhet e tyre të drejtë për drejta personale. Në gusht të vitit 2022, u arrit një marrëveshje dhe u sol në gjykatë, e ndjekur nga muaj negociatash deri më 22 dhjetor, kur paditësit paraqitën një mocion duke kërkuar miratimin para prak të zgjidhjes. Gjykata mbajti një seans dëgjimore për miratimin para prak të marrëveshjes më 2 mars 2023 dhe dha miratimin para prak të marrëveshjes më 29 mars 2023. Përdoruesit që mendojnë se kanë të drejtë për një pjesë të zgjidhjes mund të plotësojnë një formular me emrin, adresën dhe emailin e tyre. Formulari pyet nëse keni jetuar në SHB gjatë një kohe të caktuar dhe keni qenë përdorues I Facebook. Do t'ju kërkohet gjithashtu të jepni emrat e përdoruesve tuaj në Facebook dhe numrin e telefonit të lidhur me llogarinë tuaj.